Përshëndetje Meq, mirë se vini në vlogun e ri, për krejt juve që jeni për herë të parë në kanalin tem, unë jam Lika. Mos harroni me bëni subscribe, sepse më ndihmoni. Edhe jam bo gati se po dal. Koha është tepër e mirë, 16 gradë, edhe një shenjë që po na vjen pranvera, edhe shqyr që po vjen se diçka u lodha prej dimrit. Është i mirë, po edhe nuk është i mirë. Se këtë djeli t'ja pat energjin që t'duhet edhe. Unë e kam shumë nevojshme këtë pjesë. Edhe buna gati. Edhe po dal me motrën. Beka po rrin me djemt. Edhe i merë besoja dhe del pak i shëtit. E unë po dal me motrën se kemi mi bol do pazarit vogla. Edhe po dalim bashkë. Nuk di ku shkojmë, po ju marrë me veti. Ko është shumë e mirë, energjia jem është mos t'lasim. Kom arru mja të regu fajt, i kom bëhë kështu kjutë kjutë. Këtë zemërën këtu. Nuk i kom bëhë kështu për shumë Valentin, se unë nuk e festeshën Valentinin asë njëherë. Më thonë Beka është njëri ma jo romantik në botë. Nuk është ai personi andrave që vje me lullet e dera, me gjëra. Nuk e festojmë asë njerë shën Valentin, nuk i kemi këto festa. Edhe kështu, po Beka është romantik në atë njërën e vetë. Ju me lullë, po i ka të gjëra tjera, që shumë kjutë. Unë dolla edhe shihemi prapë, e marrë edhe jakënë. Edhe përvesh, e kom vesh një fustan, këtë fustanin e thjesht që e i zarës. Si që pas në bo këtu. Ok, s'ko ka sëri. Se o shumë zetë, dhe s'ko një bojnë më vishë më trash. Kjo është mirë. Vendosa dhe këta lopë me argjendë, se jo për një kopë të pullat. Argjendë, edhe kështu. Unë jëmë gati ika edhe shihemi prapë. E kënaq? E i gra? Që shki kallu në shkollë? Në atë këqyri që a ki vesh? A bjo të regon outfitin? O këqyri në sa bukur. Që a ki që të nërë? Një qëndë. E nalë mbra pa qëfar qëndë e ki? A ki qëndë tjetër? A i ki edhe një qëndë? Nalë të shokë, the mbra pa? Këqyri atë personalizu me i kra. Ale ka një qante vullë është të pika me Elsa, me Alenza. O, të kishëm qanta. Jo, ale ka një dy. Dë që duj kja? Po. Sa mirë po do, kështë i kra. O, ëll. Ka ti ta ëll. Ma ma edhe në qështë i kom shkronje. Ale kom të dy yllat. Në që komo një e funi me në tanë e gjive, po vëzhi komo dhe nga. Aja e gjive. Nuk e prej i dhije. Hello! Mos tu i tale pëse së më prej, të qështë komo tale unë? Edhe këto Rosman. Ju të regoj se qka kemi marë.
Tu i kam kret blerje që kemi bu bashkë me motrën. Edhe erdhe on, edhe tash thash, okay, ja u bëj një haul se çka morëm të dyjat, edhe pse ka shumë gjana, edhe jemi lodh ekstrem shumë, kemi ic shumë. Në këtë dyqan, në dyqan, shku me vete Albi edhe i kemi mlidh krejt ato që na u kanë dasht. Edhe si të desh blen gjana që nuk i nevoj heq. Jo që nuk vynë, se krejt janë gjana që shfrydzohen, po bana dhe pato. Po kur ti shifsh se e bukur, kjo e mirë, kjo, kjo vim për këta edhe hargjan pare pa lidhje. Ama na dollëm dame ti kemi bo, që që po ju të regoj edhe juve se qka kemi marë. Si fillim, kemi hyje, kemi pika një kafe, kështu për qefi, veç na dyja qete mirë. Edhe tani kemi vazhdu me blerjet, edhe po ju të regoj krejt se qka kemi marë. Nuk pe ciki kjo e motrës, kjo e jam jase më gatrohen, po nëse më kujtohet diçka e ciki, po për ndryshe ja u tregoj blerje që i kemi bot të dyjat bashk. Edhe saher dalim, ju marrë mi diçka fëmive me iksu. Atëherë, këtë tabelen, që është me dru, ja ku marrë Etjanit, Etjanit po ka të shumë qep me shkru, edhe kjo ka edhe këtë shpuzën këto që e fshin, këto i ka shku në sa kësaj, edhe një laps këto. Edhe shumë e mirë më do, pse ju. Edhe jam ura e tjanit. Këto Play-Doh, projeve i krajtën Play-Doh, nuk di se qka janë pëlloj slime, dhe se si slime nuk di për ikrën edhe frejdenin, me ndërtu figura. Dhe shumë të mira, krejt në gjyrat e mundshme, shumë lirë, kështu që pëse nësë mirë e marë. Ka një kulet për me i vendosë këto në gjyrat, këto e kam presën, një prej në gjyrat. Besoj këto, qka të ke nevoj edhe ashtë kështu, e ka edhe pjesën tjetër. Shumë e mirë edhe kjo, kjo është me Barbie, me bërë bardhën. Për ikrën, këtë tjetra i njëti laj me Spider-Manin është për Frejlinin. Këtu i kemi disa varse. Se kojnë e fundit, po më vinë shumë varset, po nuk ju kom të regu, po besojnë vlogun tjetër. Ju të regoj për disa ndryshime që i kom bo në shpe. Dhe, shijemi më vlogun tjetër. E kom marrë një rep, kështë të hol, për pantola që e kanë atë pjesën ku vendosë të rypit hol, se nuk mu pat prish edhe e mora këta, i thjeshtë, nuk është najsan, wow. Edhe e kom marrë këtë topin me këtë pjesën si konop, krijoj diçka me këta edhe ja tregoj edhe juve, shumë bukur del, kështu që e mora. Kjo është për me vendosë të banjët, anash pjesëve, anash lavamanit, anash kabinës. Edhe shumë e miru do, kështu që do të aprovojnë edhe këta. Edhe kjo ishte qesja e parë. Qesja e dytë. Qesja e dytë është komplet me organizuse. Edhe janë këtu. Ashtë kjo organizusja që hapet kështu. Ashtë kështu e madhe. Edhe shumë e mirë. E ka edhe kualitetin shumë të mirë edhe organizon gjana këto. Më nësh me vendosë që ka të dush. E unë zakonisht edhe me këto i kam gjyë kafe, i kam të shpajzi. E këto i kam lip për të dolapet. Moj me vendosë që rape edhe nuk të hupin, i ki këto këtë bum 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 bum. Edhe doken mirë. Kështu që si këto, i kemi këto shanë që i kemi marrë edhe onë edhe motra. Në të kështo.
Shumë të mira këtu. Edhe këtu. Tjetër, çka kemi marrë? Ko marrë unë këto organizuset, që janë ekstrem të mira. Janë tri pjesë. Edhe janë kështu, ta shëllë të regoj. Ekstrem kam pëlqy, edhe janë qelqë, gjam. Edhe se jo, shumë higjenike. Edhe janë të kështu. Sajnë në mirë. Ka paku në kanë kështu. Edhe më nëshme përdor edhe në të gotat për në skafe. Unë e përdori këta edhe si got. Ideje më një besot. Më nëshme përdor për me vendos këtë smoothie dhe do këtë shumë cute. Më nëshme përdor edhe si organizus. Qyri do onë. Shumë funksionale është kjo. Shumë cute. Edhe si këto, është edhe gjatë. është edhe këtë tjetra. Dhoni kam dy prik tyne. Shumë e mirë, tepër e mirë. Shumë ka pëlqyer edhe bora. Edhe këtë organizusin tjetër që e ka marrë motra. Edhe këto janë ekstrem të mira. Ajo ka marrë ma shumë. Edhe kjo më ka pëlqy shumë. Që jo të regoj një laj se qysh duken. Edhe kjo është me qelq, me gjam edhe shkone më nëshme me vendu si ka këtë edhe rrim bashk shumë të mirë dhe këtu vendus diqka qka tjetë më nëshme me fut në frigorifer më nëshme me marrë me veti shumë funksionale. Shumë e mirë edhe. Edhe i ka marrë 6 të tila. Në mbljerjet e mija ju e dini që asë njëherë nuk mungojnë filxhanët. A nuk është i mirë? Qysh me leonën e këta? Qysh mos me blejon e këta? Sa i bukur është. Në mëngjes një Nescafe. Shumë estetikë. Ja ka vlejtë. Këto. Edhe tjetër, që ka kemi marrë? E ko marrë edhe këtë organizusin, që është ekstreme madhe. Edhe ka që hapi. Edhe kjo po më vim për lodra për fëmijëve, po për lodra që nuk i përdori ma. Edhe me i sistemu këto, edhe më do për mirë, edhe më së më bojë mirë. Ka që madhe. Plus e ka këtë pjesën lartë që mos me i rap ploni. Me të kërë. Oshtë kështë dhe më tonë. E mbyllë të pjesën. Edhe nuk ju bje ploni lodrave. E unë e ku marrë për lodra, është ekstreme madhe. Edhe ja qësë. Lodra që e di që ma nuk i përdorin, e t'ja një rrit për atë lodra, e i seleksionoj këto edhe më i një adhonë di të një shumë e mirë kjo. Edhe, tani kem edhe të Rosmani me këqyre dhe aty. Në fakt shkum për diqka tjetër, mërëm diqka tjetër, se nuk i gjethëm ato që na u dashtën edhe. E din që kur të nga të pa blej diqka nuk e lenë, kështu që edhe na blejtëm diqka. E mërëm këto vitaminat B complex, që jam me shumë vitamina B1, B2, B3, B5, 6, 7, 9, 10, 12, edhe janë 60 copa. 60 kapsula, shumë të mërëm këto. E mora këtë kokosin me qitë ndrithë në kutalën të mitë më në gjesë, ose edhe onë. Ose në mbëllësir janë shumë të mira këtu. Ashtë kokositeron, si qipsa, edhe është shumë mirë. Edhe nuk ushtan shumë, kështu që e mora këta. E mora këto dy loje Haribo, për ikren edhe selinin. Edhe maska për fytyrë. Kjo është me vitamin C. Këto janë shumë të mira.
Unë i përdori gjithmonë, kjo është me 2 ndarje, edhe kjo është me vitamin C, edhe është me 2 ndarje, këtu për rrafët e syve. Shumë të mira janë këtu, kështu që mani me një marë. Kjo është kjo këtu, edhe kjo tjetra gjithashtu me vitamin C. Në Gjilan u hapë para një mujë, zbesoj që i ka një mujë, u hapë Houndemi. H&M-i, Houndem, HM, qysh do një thoni, unë i thomë Houndem, për shkakt familjarëve jashtë, edhe ata që të mund Houndem, Gjermani Houndem, Houndem, edhe unë thomë Houndem. Nga metë prej aty në prej kohës, kur nuk ka egzistu asë në Kosovë, asë në Shqipëri Houndemi. Kene me dhapë të pak një qero. Edhe i shko një ofertë shumë e mirë, me i marë 2 produkte, me i pagu, tretën e merë gratis. Edhe na, me motrën, morëm diçka që i kemi kërku shumë. Edhe gjithmonë nuk konë në përfaqe, po u konë shumë shtrejt, kështu që nuk i kemi marë me qatë qmem, edhe tash i gjetëm e një qmem shumë të mirë. I mora onë, si fillem, këto pantolla, hellanke, leggings, se nuk di se qka janë. Janë zeza, po e kanë edhe si ngjyrë argjendi. Dukën edhe si ngjyrë argjendi, po e kanë këtë. E keni parasysh ato të antenat? E janë kështu. Komplet e i dokshme, po me një setër të zezë, i kom kërku mati. Edhe i gjeta më në fond, edhe këto kanë kushtu 20 euro. Edhe nuk ishin kom shumë, kështu që i mora. Janë kështu. Shumë të bukren të lirshme kështu deri në fond. Jam komplet e i dokshme, po me një setër pak ma të gjatë, rrinë ekstrem, ekstrem bukur. E bëj një foto, e qes në Instagram, edhe ju moni me shku me bëu follow, Lika Ramadani. Edhe isheni aty kombinime që i bëjnë me robat. Shumë të bukur a këtu, ekstrem kam pëlqy. Edhe gesa, i morë këto edhe ma të bukra, po për mund nuk ish pas numër, edhe janë kështu. Te i dokshme edhe këto si të ndine. Edhe këto ishin kon 15 euro. Shumë të bukra edhe këto. Produktin që e morëm gratis, është kë rripi këto. Që e mora anë. Gjesa tha, okej, motër mere të dhuratën, kështu që e mora anë. Edhe kjo është një rrëp që unë kom pas nevoj për ripa, atë tjetërin të hollin e blejta, kjo është pak ma i plot, ma i trash, edhe po kjo për farmer ka është shumë i mirë. Dhe është kështo. Edhe këto ishin blerjet, nuk besoj që kom harru diçka pa ju të regu, po përgjithsi këto ishin blerjet, nuk është që na pëlqej diçka tjetër, edhe shqyrë që nuk na pëlqej diçka tjetër, se mjaftushëm janë edhe këtu që i kemi marë, gogja mjaftushëm, sa herë delsh, veç të argju, katastrofë, veç mus me dal heq. Sa herë dal, blej, i bipishmon se i di që veç blej nuk është që janë të mudasht ekstreme dhe patus moj, po jam shumë e fiksume pas organizimeve, enve të kuzhinës, robave, nuk di do me thonë koka ime. Explode. Edhe kështu, këto ishim blerjet. Nuk kemi pas ko as me hunger book, të blje, edhe jemi vonu shumë, e tjani ishë gju prej gjumit, kishë fjet një 2 orë, e na kur kemi dalë ora 1, edhe jemi këthy në ora 6. Kështu që i ka me hunger book, se jem mund të shumë, edhe shihemi brap. Kjo do me thonë është ideja e pantullave. Zdia pjo pëlqenj juve, po mu pëlqenj ekstrem shumë. Edhe sa bukur po rrinë me sitër. Me syze, edhe një outfit për mbramje për në e rast. Shumë i bukur. Edhe kom harru me ja u të regu që e kom bli edhe këtë qantë nësot, në Houndem. Ama ikra u kon të lujt edhe këshën ikrën, këshën janë një kom të ikrës.
Edhe këtyre që e kam ushë mrenda, që ka shti këto. Po ja me kam të lupë, ops. Apo të bo gjero kjo, kështë apo shtikla dhe që po që. Edhe kështë me të bo gjero ikra me qëndë. O ikra! Në vajna! Shumë bukur e ikra për do kësh. Ale këta e kam të brusha, ale kraja, ale do që së në qyshe hjatë. Shumë bukur ikra. Kjo tabela në dy antë me shkru me njënën, me shkru me tosh edhe me tjetërën me shkru me shkoms. Po shkum sa tja heka se nëse shtingoj i temperatura. Kështu që mirë është me këta, e ka dhe pjesën naltë ku mund është me fshi edhe u knaq. Ku mos mja blio në djeli temë këta, ku? Shku koncentru. Bravo, mami. Bravo, Etian. Etian? Apo të pëlqen, mam? Në një ku përshkuj na? E anë pokë. Me hongër? Bo, këtë përshkuj më na dhe bashkë. Pa. Veqonë edhe frejleni këna më shku. Pa. Qa t'jem fond, shka t'je drejt. Qa që t'o këqër t'ash. Që edhe t'jem e m'ko? Ha? Edhe t'jem ko. Që mam edhe këtë? Qfarë pëdon? Oh my god! Mërë një kaprizon. Në kaprizon? Po bëma, që këto? No, në kaprizon. Hajde mami, që pa bëma? Dole! I have this one! Here! Mama! Mama! Kur qëkuj në shpeta, një të regon se qka ke bli, okej? Na u këthim shpe. Mina mërti pa, ka më joshua. Leni i ga bli snack për biti. Ja u të regon shpeta, një ku qkujna. Ma, qka ka mon? Ma, ti ka punisa? Qka ke bli, ma? Ona prejnë të vëpët pëjtë, ma pëjtë. Kena qoko, e is ma pëjtë. Banana do kot, it's my favorite. E long, it's my favorite. E jogurti tjetër i kujna? Këti jo, në ti. Bravo. Ta shka kemi hongër? Po. A je knoqë me mamin? Yes. Kena dalë vishë në dy bashkë? Yes. A t'ka pëlqy hamburgeri, chicken burgeri? Po, chicken burgeri. A t'ka pëlqy? Yes. Shumë? Shumë. Bravo. Ma më qim? Po, ma më tashti qine. Mamma, ti qesh? Po. Hato.